Atëre, nëse më me thonë si çdo sportist është Kosovë ka si pikësynim me dalë në Evropë dhe me provu diçka eksperiencë tjetër, me këshirë se që shkojnë punët atje dhe me provu veten nëse për një me mujna me lutë edhe na jashtë. Edhe kom pas ashtu gjithmonë qëllim se si ta përfundoj fakultetin. Me moshën 22 vjeçare jam kanë gati edhe psikikisht edhe fizikisht edhe në tona aspekte që unë jam për me dalë tash në Evropë edhe për me provu diçka të re prej karrierës tem. Jam shumë falendëruese që më ka jep mundësia edhe që ja kom dalë. Atje jam konë por në Athinë, kom lutë për ekipën e Adeosit në ligën e parë në Greqi. Kom kalu tepër mirë. Jam shumë falendëruese për çka krejt kom arrit. Kemi arritë me të kalu në ashtë edhe prishmëri që ka pas ekipi për arsye se kemi hyrë në play-off. Tu e marë parasysh që liga në Greqi ka qenë shumë ligë e madhe, është ndome në 2 pjesë diko me 18 ekipe. Edhe konkurenca çdo lojë ka qenë tepër e madhe, për çka dallim çështje që edhe as tjera në Kosovë në këtë çast, kemi 3-4 ekipe që për momentin i kemi çato lojë derbi. Ka bo shumë mirë dhe jo mundu veç atë anën pozitive me marë. Pse pikërisht vendose për Greqi? A ke pasur oferta tjera në fillim dhe pse pikërisht Greqia? Po, atëre si ofertë e parë, o ka në Greqia, opcioni i parë. Kom pasur edhe disa oferta tjera që i kemi shqyrtu me agentin. Mirë po, për mu ka qenë e parë me hop njëre tregun edhe mas tani na për viteve tjera, veç se marketi është i hopën. E the që